Ndonjë gjë tjetër, kështu që hey. Po cigarja ime është bo kështu. Cigare, ku je? Da, të bëra pushi. E ishte sot ajo tak me cigare, thash. Po ça t'i bëj, më ça t'i bëj, se është gjëja që më bë bë kështu që të mendohem. Ja, po pije më burrë, po hajde, burrë. E di, di që pira, iku tani. Më në burrë, ça, ej. Po, Luizi këtu, ej. Mos harro. E keni, keni beautiful family outside. Keni, keni familje. Mendo, e ke gjanat në rregull, mos ignore. Gjana, shifi, shifi punën tate, mos, mos e ul kokën. Jo, mos e kam ulur asnjëherë. Mendoj që ke njerëz që të duan atje. E di. Kjo është kryesore. E di se merrën mesazhet aty, çunat e Londrës. Top G's. Çunat e Londrës. Ju përshëndet, ju përshëndesim çunat e Londrës. Gjithëve. We love you. Kemi shumë shok. Klodit mu pe përshëndet shok në Australi, që ke zgju tani, janë zgju gjithë Jo, di pse themi çunat e Londrës, se më ka ardhur mesazhi aty që po, çunat e Londrës. Sa shok kam Londër. Bona 33 vjet në mërgim. E di, e di. Sa shok kam Londër. Po di si po më duket Tirana tash më. Blloku. Po më duket shumë sikur është jo në Australi, vlla, po në Mars. Po pra. Sa larg duket. Po. E kam harru. E po si, sa po këtu ishte, bujë sa kemi? 50 ditë. 50 ditë. Po di si janë 50 ditë, vale si janë. Di më, di. Që janë ato 30 vjetë që jeti në mërgim, asnjë gjë. Ue, ta thash, u pa, pa hymë, ku një atje që bënë të rak. Qa thu? Thash, au, au, Ouch. qa ndodhi, se futë që ke op, shumë e lehtë me folë. Kur u futa unë këtu ishte bosh. Edhe.